Drejtoria e Zhvillimit Ekonomik ka ideuar një projekt që ka në fokus komunitetet pakic. Ky projekt nisi me evidentimin e bizneseve që vin nga këto komunitete, më pas edhe trajnime për mundësitë e përfitimit të granteve të ndryshme. Drejtori kësaj drejtorie Balton Durguti ka treguar se mbi 100 persona udhëheqës të bizneseve janë certifikuar për këto trajnime, që u mësojnë atyre për mundësitë e granteve që jepen nga komuna apo qeveria. Kadër të projekteve që realizon Drejtoria e Zhvillimit Ekonomik dhe turizmi në Frize, këtë vit kemi pas një projekt veçant për bizneset e minoritetëve në komunën Frizajt, pasi që nuk ka pas të dhënat e sakta rreth numrit të tyre, veprimtarive e kështu me radhë. Kësisoj, ky projekt fillimisht ka parapoj evidentimin e gjitha bizneseve, qoftë ato ekzistuese ose ato që janë start-up, sepse ka edhe disa bizneset të minoritetëve që nuk ka qenë të regjistruara si biznese, dhe do të thënë në fazën e parë kemi bërë evidentimin e tyre, mandej faza e dytë ka qenë organizimi i trajnimeve për ta, do të thotë për bizneset e minoritetit të komunës Frizajt, për të informuar ato për mundësitë që ato mund të kenë si biznese për të aplikuar në fonde të ndryshme, qoftë nga komuna e Frizajt, nga organizatat e huaja apo nga qeveria, sepse i për grande të vazhdueshme do të thotë për biznese. I kemi informuar gjatë tyre trajnimeve, po ashtu edhe për mundësitë që i kanë ata shtesë si biznesit minoritetit për fitimin e përkrahjes së grantave nga këto organizata që i përmenda. Dhe do të ka qenë në hera e parë që ne kemi realizuar një projekt të tillë e që mendojmë ta realizojmë edhe gjatë viteve të ardhme për minoritete. I kemi certifikuar këto biznese për trajnimet cilat i kanë marrë. Certifikat kjo që i ndihmon në të armën, do thot edhe për aplikimin e fonde të ndryshme, si dhe këtë ditë do të realizohet një katalog i veçantë me bizneset e minoriteteve dhe veprimtaritë e tyre, në mënyrë që ta kemi një databazë të veçantë, për shkak se kemi pasur rastin e kaluarën kur organizatat e huaja na ka kërkuar dhëna për numrin e bizneseve të minoriteteve në komunën Frizajt, dhe ne nuk kemi pasur një shënim të tillë për shkak se në qendrën e regjistrimit të bizneseve ato vetëm regjistrohen si biznese nga komuna Frizajt, por nuk specifikohet madej komësia e pronarëve, por vetëm regjistrohen si qytetarë të Republikës së Kosovës. Dhe ne tash kemi kriju një databazë e cila do të shërbej shumë qoftë organizatët e huaja kur kërkojnë dhëna me ndihmu këto biznese, qoftë kur na duhet neve me i njoftu ata për ndonjë grant që është specifik për minoritete, dhe kësisoj do thotë kemi arritë që të kemi një database të mirë dhe po besoj që ne nuk do të ndalemi të i përkrahim edhe bizneset e minoritete dhe të i kurajojmë ato për mundësi që i kanë, sepse shumë për tyre do thotë kanë përnu me mjetë vetanake, do shta edhe në kushte shumë stira, por nuk kanë pasur informatat mjaftueshme se cilat janë mundësit për tyre që ata mund të përfitojnë dhe të rrisin kapacitetet e tyre biznesore. Bekim Kryeziu ka hapur biznesin e tij që nga viti 2020 aty ku punon së bashku me djalin e tij. Trajnimet e drejtorisë Kryeziu i ka vlerësuar si shumë të rëndësishme për njohuritë e reja rreth aplikimeve përfunde e grante të ndryshme. Me vërtetë u kanë trajnuar shumë i suksesshëm. Ka pas dikon një kon rreth 100 biznesin nga komuniteti, dikush ka pas sa për biznesin, dikush jo. Po, kemi mësu shumë. Kemi mësu shumë, ku e falenderoj drejtorin, Durgutin, Balton Durgutin, se ne i ka dhënë mundësien e komuniteti të ketë avancim më tutje për biznise. E kështu të jena konë shumë të knaqët. Une e kam biznisin për 2020, po ne vetëm e djallë, po mundësia jonë u konë që nuk kem mjete për të zhvillu biznisin më tutje, do të thonë me rrit biznesin, kapacitetin. Drejtoria e Zhvillimit Ekonomik dhe Turizmit është dotuar se edhe në të ardhmen do të organizojë trajnime të tilla.